state of your, of the national impact of the state. Kryeministër, mirë se keni ardhur. Nëse doni të bëni një revolucion, besojeni të rinjve, sepse ata janë të bindur dhe dinë se çfarë bëjnë. Dhe ata janë të cilët po drejtojnë pikërisht një pavion të ri urgjence sot, me pacient të vërtet. Nëse mund ta shohim. Ky pavion urgjence punon me pacient të vërtet, ku pacienti vjen dhe nuk e takon mjekun. So, He's going. Okay, Hagai. so he's our patient for today. Doktori sot do të jetë pacienti ynë për sot dhe çfarë ndodh në jetën reale është që pacienti hyn, Enters his ID and name. jep emrin dhe të dhënat e identitetit dhe fillon të bëj bisedën me doktorin Bina, që është asistenti virtual mjekësor dhe Background that asistenti virtual di të gjithë historikun e pacientit dhe bën pyetjet e duhura përse ka ardhur këtu. Spend a lot of time in gathering information whenever the patient Mjekët harxojnë kohën shumë duke marrë informacione dhe në këtë sistem knows everything about it. kur vjen pacienti, asistenti virtual di të gjithë historikun në sekonda, sepse nuk ka një mënyrë se si një tru njerëzor mund ta bëjë këtë. Dr. Gans, she's selecting the Tani, doktor Gans po zgjedh gjuhën We won't see the whole dhe process. ne nuk mund ta shikojmë të gjithë procesin, por pas bisedës sistemi do të rekomandojë imazherin, laboratorin edhe ekzaminimin fizik mjekësor që duhet të bëjë dhe në fund të përmbledh të gjithë historikun e pacientit se çfarë ka dhe çfarë duhet të bëjë në të ardhmen, qoftë për hospitalizim dhe nëse mund ta dëgjoni vetë. I'll start by reviewing your medical record to ensure its accuracy. According to our records, you have no medical history. After he finishes the taking the Dhe pasi përfundon marrjen e historikut, vetë sistemi përcakton për marrjen e analizave në laborator, sepse mjeku normalisht është nën stres gjatë gjithë kohës. Dhe pikërisht sistemi e di se në çfarë duhet të bëj laboratori. Then he sends him to Dhe më pas imaging. e dërgon pikërisht edhe tek imazheria. Dhe aty merren vendimet më pas. Dhe mund të mendosh që ne ndoshta jemi të guximshëm dhe jemi. Dhe tani sepse ne nuk mund ta bëjmë gjithçka me një herë, por këtu kemi fiks një sistem. People would tell you not to start. Not, don't do that. Njerëzit normalisht të thonë që mos e nis gjithçka me sistemin. Prandaj ne e vëm mjekun këtu dhe ulen këtu dhe kjo është qendra e komandimit. Ata bëjnë mbikëqyrjen dhe vëzhgimin, sepse ne nuk jemi aq guximtar që të bëjmë gjithçka vetëm nëpërmjet makinerisë, por në fillim dhe ne jemi vendi i parë në botë që të trajtojmë pacient të vërtet real në pavionin e urgjencës nëpërmjet inteligjencës artificiale, por e bëjmë nën mbikëqyrjen njerëzore. Pra, kemi shpenzuar shumë para në mënyrë që të vëm mjekët këtu, por nëse ja arrijmë në një vit që të provojmë që sistemi merr vendime Not more than us. ashtu si njerëzit dhe nuk bën gabime më shumë se sa njerëzit, ne mund të eliminojmë nevojën e mjekut. Dhe ky është një sistem shumë eficient. What's the future? And this is what But in the meantime, the model is training. Po, por ndërkohë modeli po trajnohet gjatë gjithë kohës. It's training. Pra, ne mund të shikojmë nga këtu edhe nga dhoma e kontrollit të gjithë bisedën dhe kur ulem këtu shikoj të gjitha se çfarë po ndodh. Në fakt, të rinjt preferojnë që të shtypin në tastierë, ndërsa moshat më të thyra duan të flasin me zë më të lartë. Tani njerëzit më thonë, Small, not to change, not such a big change, but we believe. Është një ndryshim i vogël, po për ne është ndryshim i madh që nëse ne mund të About reduktojmë këtu 30% ngarkesën e mjekëve dhe këtu kemi 800 pacient për çdo ditë. Nëse 30 apo 40% arrim ta reduktojmë ngarkesën e mjekut, mund t'ja arrim dhe ky është një fillim shumë i mirë. Faleminderit shumë që keni ardhur. Shpresoj që ta keni ndjerë diçka dhe ashtu si ju njoh. Disa prej këtyre ndjesive që keni patur sot mund t'i përktheni në veprime që ta bëni Shqipërinë dhe Izraelin më mirë dhe ndoshta botën më mirë. Faleminderit shumë. Thank you so much. It's a big honor. Faleminderit, është një nder i madh dhe një privilegj dhe me zor po prisja në fakt që të vija këtu prej shumë kohësh dhe takimi u bë realitet, por u bë realitet edhe takimi me mjekët dhe me ekipin nga Spitali Nënë Terez dhe gjithashtu jemi shumë të lumtur për sa i përket të ardhmes, edhe fal pranisë suaj në Tiranë, edhe fal mbështetjes suaj që ne e vlerësojmë jashtëzakonisht shumë.